Mos lutë, do të gjem një kompromis. Kujto, ja, mu më thot komunist, mu më thot komunist që gjithë ditë në punojve. Mu më thot komunist, për veti e komunist. Jo, jo, sa për komunist, komunist e ti, unë jam demokrat. A, unë të gjem një kompromis, të gjem një marrëveshje, një rrugë dalje nga kjo. Për te e komunist që ke hip parti 47 në zinë ka dalish, be, mu më thot komunist. Tash, me të vërdet më nervozove, tash më detyron të them fjalë shumë të rand. Po ti nuk mund të thosh atë mund baj unë e betejt, atë ishtë pjallë të rostejt. Mos më detyro se me vërdet do të thënë. Po ti nuk e shetë si e bobe me u lishtojnë. Mos më detyro se me vërdet do të thënë tash. Po thoj ve mo. Jam te për një vërdet dhe me vërdet mund të thënë. Po që ishtë dhe, te di pjallë din ti sa tavish betejt. Do të thënë të lutem. Do të thënë. Po ha thoj ve mo, ja. Thoj. Idiot. Fal një shprekje. Po thoj ve mo, atë lasin ala e shenjë këto, mo thoj. Idiot. Policia! Policia! Shumari! Boni, ve? Boni, qisë të amilicia? Ku shkoj, ve? Iku, ha? Po honi ve që shka se o milicije. U shkoj ve u hop. Hei! Për para, atë të nervozon kote kote.